Inna hadha al-Qur'ana yahdi. Me të vërtet ky Kur'an o zon në ato që është më e drejtë, më e mirë, i pari. I dyti, inna hadha al-Qur'ana yaqus ala bani Israil. Me të vërtet ky Kur'an tregon për bitë e Izraelit, për jahudit. 4 herë i ka thirrë Allahu Azza wa Jall bitë Adem, ja bani Adem. 4 herë i ka thirrë jahudit, ja bani Israil. 4 herë. 3 herë prej këtyne 4 herëve ju ka thonë bive të Izraelit, ja bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. O bitë Izraelit, përkujtoni të mira që ju kam dhënë. I pari, i dyti, përkujtoni të mira që ju kam dhënë. I treti, përkujtoni të mira që ju kam dhënë. Problemi i jahudive është që i harrojnë të mira që ju ka dhënë Allahu Azza wa Jall. E neve na tregon Allahu Azza wa Jall që ky Kur'an o zon edhe tregon për bitë Izraelit, do me thanë kallzon për ta, por mos më ba sikur ata. Tregon për ta që na mos me ra ngracka tyne, mos me i ba gabimet e tyne. Kështu që o njerëz, mos i harroni të mirat e Allahut Azza wa Jall. Përkujtoni mirësitë e Allahut Azza wa Jall ndaj juve, edhe falenderoni Allahun për mirësitë e tij ndaj jush.